Estrada profesioniste, u po aty në fotografi, po janë me qina filmime që janë ba, janë me qina sy që i kanë pa. Ku shkollan që fa që estrada profesioniste e Shkodrës? E, për me ditë mirë statistikat, ose që jam fort në gjendë me i majtë men, por kam një mjeshtë këtu. Aktorin Besnik Qinari, që nga tërgohë se ku ka shku estrada profesioniste. Besnik Qinari! Besnik, turnet tona në qytetet e Shqipnisë. Bajram Zura Kuks, Kavajë, Durë, Shkodër, Komplik, Kuqovë, Sërrik, Burre, Lebulësis, Puke, Fies, Lashe, Kruj, Milote, Vëshkruj, Tirane, Vorë, Himare, Vlorë, Narë, Selenis, Logore, Drashovis, Pemalije, Balç, Librash, Degam, Shkoni, Spolj, Orikër, Seke, Leskovik, Fire, Patos, Peshkopie, Kres, Korç, Pogradës, Kërcyre, Roskovec, Sarande, Delvin, Suk, Thorogozhin, Lushe, Divjak, Mamura, Sëshijak, Zirokastër, Poliçan, Tepeden, Elbasan, Dorvos, Koboj, Fushar, Sëtërboj, Qërovode, Berat, Aras, Zëmedajt, Bilisht, Kams, Kumbinesh, Mons, Balizh, Vithkuj, Spranja, Sigurikus, Krume, Komën, Rëshet, Sema, Leshen, Zin, Libohov, Pesin, për metë rubik kësamil metalurgik. Falem njës, pës! Falem njës! E një vetëm qitete, o, po nga kanë mytër në fshatna! Eh? Në fshatna këna shku në qanë fshatna të Shqipnis! Betoje bërdis tërbese kamis, bërgushe të në shkese përbëdur, ashtë e kosmarë, sejtë, budash, rënza, kukën, nikëshe vukën, goshë, kodërnika, shiroke, likaj, alije, vukjake, shkrele, pëshet makaj, shesh musan, bajze, petrashan, ka zjellë qëldimi e dhe kur i zi, kur që vukaton, gima e të plan, kire gjenë, boge plan, sa mërish vërisan e më zrëkë, i ban, jam loftë, së punë. Falë nërë shumë besë. Ja pra, turnete shumë ta dhe, kena besë, besë, asë të vërtet kja që pëtham, që një tu në spektator, kena pas për vite, sa na aktorët jena pësu, me i pasë për natë, ishin të abonum në shfaqet tona, vinin për natë me pasë shfaqen, shumë për i të ne kena njoftë. Shabani, Hasoni, Osmani, Aslani, Kaploni, Miloni, Bërgjani, Sadiku, Qeviku, Besniku, Dofiku, Reviku, Fajiku, Fariku, Asia, Sabria, Fetia, Nasmija, Neshmija, Rabia, Rukia, Maria, Akimi, Kujtimi, Bashkimi, Qazimi, Shpetimi, Nërimi, Asimi, Vëthimi, Ismeti, Kudreti, Nimeti, Sërveti, Ahmeti, Mehmeti, Shërbeti, Qërteti, Zyli, Myli, Dyli, Byli, Zyli, Qyli, Neta, Deda, Meta, Beta, Berta, Greta, Violeta, Orjeta, Filoreta, Algeta, Lunjeta, Ana, Zana, Diana, Mariana, Arbana, Ariona, Liriana, Petriti, Asriti, Driti, Veriti, Rishiti, Fatosi, Fatmini, Fatbordi, Fatlumi, Fatriu, Fatlini, Fatjoni, e Fatjeta. Besnik Qinari!